Përsëri kthehemi drejt për drejt, do të nisë tani kryetarin e Partisë Demokratike zoti Basha. Është kjo pritja që zhvillohet nga banorët e Kalimashit. Këto janë pamjet e drejt për drejta që vijnë nga Partia Demokratike. Është kjo mënyra e pritjes për kreun e Partisë Demokratike. Ndjekim zotin Basha. Kush voton ndryshimin? Dhe ndryshimi i parë për çdo shqiptare e çdo shqiptar nga Konispoli në Podujev do të jetë heqja e traut. Nuk ka kaluar shumë kohë nga ai moment që na imbushi zemrat me një besim si qytetarë të një kombi që ndërtoj tunelin më të gjatë në Balkan dhe lidi Shqiprin me Kosovën. Vite e me radhë. A i që për dy javë gjysëm do të largohet me votën më masive të shqiptarëve që duan ndryshim. Nuk bëri asgjë, por përkundrazi, i futi Shkopin në rrota Kosovës, shkatroi ekonominë tonë, kriminal. Uli në nivelin më të ulët marrëdhëniet ekonomike dhe politike me disë dy vendeve tona. Po është e Tirana. Ne ndërtuam rrugën. Ndërtuam tunelin, a i vuri traun, sot duat ju a përsëris, jo vetëm banorëve të qarkut Kuksit, po çdo qytetari të Republikës Shqipërisë, të Republikës Kosovës, se vota me 25 prill për Partinë Demokratike. Fitore! Vota për numrin 9 është vot për heqjen e traut dhe çdo pengese midis Shqipërisë dhe Kosovës. Fitore! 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 Kostat e shtuara financiare që kanë ulur ekonomin, tregtin, punësimin midis dy vendeve tona do të shtuken. Çdo pengesë do të zhduket dhe ne do të funksionojmë si një trup i vetëm. Dhe kështu do ta bëjmë mundur. Që djem e Kuksit dhe vajzat e Kuksit kenë mundësin të punojnë e të jetojnë me dinjitet. Dhe Kuksit dhe në një qendër ekonomike, universitare dhe krenarie kontare për Shqipëri e për Kosovë. Nga zemra për pritjen dhe si gjithmonë bari maskat dhe disa. Kemi qenë me pamje të drejtë për drejtë nga Kalimashi, keni ndjekur pritjen që i kanë bërë banorët kryetarit të Partisë Demokratike zotit Basha në kuadër të takimeve elektorale që po zhvillon për zgjedhjet e 25 prillit. Shkëputemi për publicitet.